Derisa hynë muajin e 8 të jetës, radha e bie vaksinimit për herë të tretë. Por paraprakisht, Nira Lushaku duhet të kryej disa kontrole rutinore nga mantelbardhët e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në kryeqytet. Kur këto rezultojnë të janë në rregull, kryhet vaksinimi për të cilin voglushja tregohet e durueshme, por jo për të dyja dozat. Sa i përket vaksinimet, Nira ka qenë gjithmonë e rregullt, ka qenë gjithmonë e urtë, ka qenë bebe e qetë, prej lindjes, po dhe gjatë proceset të vaksinimet, gjithmonë i ka mirë prita ashtu vaksinat, po njëkohësisht edhe motrat kanë qenë shumë të mira, cilat domethënë gjithmonë e kanë marrë me pjesë atraktive për me, domethënë për me bo procesin e vaksinimit sa më të mirë për Nirën. Kjo, këtë proces e konsideron shumë të rëndësishëm për shëndetin e vajzës. Vaksinat nuk e kanë mundu shumë, ka qenë fati ndoshta i Nirës, ndoshta dhe pak mirëmbajtja që para se me arderit e vaksionime, gjithmonë e ko mirëmbajt me, do me thonë, me paracetamol, për arsye që mos me pas ngritje alarmante të temperaturës, po gjithsesi i ka mirëprit shumë mirë. E çdo vit mbi 95% e fëmijëve deri në 5 vjet në Prishtinë e kryejnë procesin e imunizimit të rregullt. Interesimi i prindve është shumë nivel, por ndryshe në metodën e punës këtu që e bojmë, fëmijët i caktojmë me termine, edhe janë kryesisht nuk kem kurfar problemi. Mirpo, edhe nëse ndonjë harron, kem numrat e telefonit dhe i ftojmë në telefon. Ndërkohë, këtë vit në kalendarin e imunizimit nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike janë shtuar edhe 3 vaksina të reja për moshat e hershme. Mjekët janë aktualisht në fazën e trajnimit nga IKSHPK-ja dhe procesi pritet të fillojë në tetor. Po fjala për Pneumovax 13, vaksinë për pneumoni, një smundje mushkrive mjaft e rëndë, për meningjit, një ashtu një smundje trurit shumë e rëndë. Vaksina tjetër që do të është rotavirusi, vaksin për diare, dhe do të thotë diare stinore, zakonisht verës që i kemë dhe shumë të rrezikshme, dhe papiloma virus vaksin e virusit qafës mitrës. Sfeqra bën me dije se këtu janë sëmundje që rrezikojnë jetën e fëmijëve, e vaksinimi do ta evitojë shtrimin në spital dhe me raste edhe vdekjen.